oni da širaci përmes alkoholit, përmes verës, përmes narkotikëve, e gjërave që ndese, të gjitha këtu edhe mashkut edhe edukanistët i gjozit, da shiron që të nukien mes jush, armisi, mashkut edhe urejti. Fëhem e në të mu të mu të okër, vazhdojmë edhe në aspektin e pengesin dhe namazin e në vëndë dhikrin e përpërmen e Allahu Zërshan, edhe në fund të ajetit jo rasisht, Allahu Zërshan më këtët, fëhem e në të mu të mu, a do të ndalini, a do të largohani për e këti vesi, për e këti kopi i cili vërtet dit në ditës për shpërdit vështë korët e totët më shumë se vërtet është kopë për individin e familjen e shështin se kështu në ratë dhe prandaj dhe thërë, a do të ndalini për një ditë, a nuk është një, a nuk jenë të mjaftush me kretë këto argumente, a nuk jenë të mjaftush me kretë këto shila që neve ne ofronë sot mjekësia bashkohore, e cila tregon për domet jo të vogla, qoftë të alkoholit, qoftë të drogës, qoftë të emrave, përdoj shfarë të tushë dhe përdoj shfarë të tushë, e të cilat të gjithat pra vërtet e dëshmojnë se dami i tyre është madje edhe shumë dimensional. Është i tjilë që vërtet pra, jo rasisht edhe aspektit hëpti armisis e urejtjes, ma mërmenja edhe në ditën e tjeshme, edhe që ka qenë e njajshme, edhe vitin e kanonu, por ja se, inshallah të nëzotit, edhe rinia jonë vetëdisohen, po edhe institucionet tona vetëdisohen, e këto organizimet të cilat janë përtet në dëmë të shëqëris, e sidomos të asoj shprejse e cila është bështa, ishdo është me qenë armëria e këti vendje dhe këti adheu, vërtet më ndohë njëherë për gjithmonë prej këtyre birra feste e gjera cilat, vërtet e ponë se shka ndodit jenë. Innëma juridu shëjtonu e njën të jabejnë e kumul adawët e vëllë Bagdad. Allahu të nësha të vërtejtë shëjtoni dënë që përmes alkoholit, përmes birës, përmes të verës, gjithë ndesë që janë, edhe edukarisë, edhe bijozit, të mbjellë të shtirë nësjush armisi. A nuk e kjo armisi e tjeshtë? A nuk në mjeftoj ajo përqake, ajo rahje, ajo dërgim në spitalet dhe prime tonë nga kjo organizimi cili i gjenshtën ka të dhe në vitin e kanunë. E mostes kërë fjallë edhe e prezencës e adolescente e cilat konflikte se jo ata s'kanë drejtet marën pjese, s'kuzujnë të përdorin gjeres kur për i dalit. A jenë duke i dalit në ndonjë vit? Apo për shtë vit për në përsëritet e njëta edhe nuk po marën mësim për fatë të keshë.